Stresi, depresioni, ankthi janë probleme me të cilat ballafaqohet njeriu në modern. I nënshtruar ndaj një sistemi, për të mos thënë skajshmërisht materialist, ai shpesh ka nevojë për këshillën e profesionistëve shëndetësor. Psikologu është ai i cili shpesh ja hap një dritare tjetër me të cilën i mundsohet për të shqyrtuar këto probleme. Mirëpo roli i psikologut në shoqërinë tonë ende keq kuptohet e paragjykohet. Sot kemi rastin që ta shtrojmë si temë bashkë me një profesioniste të fushës, të ndëruar në studio, na ka ndëruar në ardhjën e saj psikologja Gyltene Dërguti. Gyltene, mirë se erdhe në kuadër. Mirë gjatëm, faleminderit për ftesën. Ndoshta është pyetje pak më personale, po megjithatë më intereson të di çka të shtyri fillimisht për ta studiuar këtë fushë, cili ishte motivi themelor. Si thosh. Ta them të drejtën, po, po më kthen pak në kohë mbrapa. Si fëmijë, ka qenë zakonshme nxënës e shkëlqyeshëm janë orientuar për mjekësi, edhe familja dhe mësuesja e shkollës gjithmonë më kanë thonë se ti do të më regjistru mjekësinë, më bë mjeke. E kam imagjinuar shumë herë veten si mjeke me stetoskop në qafë, që ajo është ajo që na identifikon. Mirë po, ka qenë karakteristike që asnjëherë nuk e kam imagjinuar veten të e kontrolu pacientin me stetoskop. Gjithmonë e kom imaginu vetën të full me pacientët. Si e fëmijë nuk e kom ditë profesionin e psikologut, ma ndaj duke u rritë, do me thonë, kom pas fatin që të dalja shtetit, fillimisht në Sarajevë, ma ndaj në Istanbul të Turqisë, edhe atje jam njoft me psikologjin, jam njoft me rolin e psikologut, kam pas edhe disë shkatësi, do me thonë, të lindura, është realot, në është të dhëmti që shkatësit komunikimit që shpesh herë, kam marrë pjesë në zgjidhjen e problemeve të nxënësve, do të thonë shkollës në konvekt ku kemi qenë. Dhe kjo ajo ka qenë, aty ka lindë dëshira edhe sugjerimet e edukatorëve që kam pasur edhe do të thonë profesionistëve që me zgjidh psikologjinë. Krejt dëshira ime ka qenë me i ndëgju problemet e tjerëve dhe me i ndihmu me zgjidh. Ajo mu më dhuron edhe sot më dhuron kënaqësi kur arrij që një individi të ndihmoj me alëcu problemet ose me alargu stresin e diçka tjetër. Është kriter me qenë dëgjues i mirë fillimisht për të qenë edhe psikolog ose psikologe mirë? Sigurisht. Parimi kryesor edhe në çdo realisht, jo vetëm neve si psikolog, por neve është tepër i rëndësishëm, por edhe në familje, edhe çdo kohë nëse nuk je dëgjues i mirë, nuk mundesh me qenë edhe komunikues i mirë. Shumë probleme na vijnë për shkak mungesës dëgjimit të vëmendshëm. Mirë po si psikolog, realisht ekziston një paragjykim. Gjithë mendojnë që psikologët flasin shumë. Edhe kur vinë klinik, na thonë që nuk po foli, unë të këshillam. Realisht, do më thonë, unë do të më të këshillu nëse unë e kuptoj problemin tanë. Kështu që unë e bëj një pytje dhe do të me dëgju shumë, me arritë për me kuptu thelbin. Kështu që definitivisht është kriter te për i rëndësishëm me që një dëgju si mirë, një dëgju e saktive që ujmë ne. Nështë stili jetës me cilin e ke zgjedhë për me jetu kushtimisht edhe profesionin që ka zgjedhë. Të dyja kanë diçka të përbasht, keq kuptohen ose paragjykohen, me qëmë se jemi mbulesë. Si vjetë i bëj, është vetë jubilari punësimit tim. Është, po mendoj rastësin, dhe është ta, i bëj 20 vite përvoj punën si psikologe. Realisht, ne theme që edhe si psikologe, kam mund të qenë dhe paragjykume, kam mund të jemi paragjykume edhe si vajzë me mbulesë. Mirë po, nuk është problem nëse të paragjykojnë tjerë. Këtë du ta vë në pa. Problem është nëse ne e ndjejmë paragjykimin edhe bim prej e paragjykimit. Unë edhe si psikologe, ka pasë, tash, pse paragjykohet roli psikologët, nështë ta javlen me diskutu këto me që jemi bashkë. Fakulteti psikologjik është temelu krejt pas luftës. Ndonë se para luftës ka pasë, do më thonë, psikolog në gishta, edhe psikologjia ka disa profilet, specializimit, do më thonë, që, ose të shërbimit, më shumë kanë qenë rolin e ligjërusit, do më thonë, për fakultete, ose shkolla, ndërsa shumë pak, ose në gishta, kanë qenë ata që kanë punu psikolog klinik, cilët mirën me trajtimin e shregullimeve. Unë kam qenë nga ato gjenerotat, gjenerotat e para, pas luftës që janë punësu, kanë qenë gjenerotat që kanë studiu jashtë, dhe unë kam qenë një prej tyre. Nëse është diçka e re, është e paraprirë për me u paragjyku. Mirë po, derisa nuk kanë pas qasje me psikolog, derisa nuk kanë pas, nuk janë njoft me rolin, me profesionin e psikologut, është normale me u paragjyku. Edhe për para ata që kanë kërku trajtim,
Do të thotë, më shumë kanë qenë të psikiatri, ose neuropsikiatër ka qenë para luftës, atëherë I kanë qenë vetëm në një stat tepër të avancum të çrregullimeve, ose skizofrenia, do më thonë, është çrregullimi ma I theksum në është ta që e kanë qenë, edhe është para gjykimi që vishë 30 ose të shmendurit shkojnë të psikologu. Me fillimin, do më thonë, unë maj menë që vitin e parë, kur kam fillu me punu, kam mujtë menaj gjithë ditën parë, asë një pacient, asë një klient. Në është e mbo 2-3 dit, ka mujtë me ndodhë dhe një avdit, më smardhë asë një klient. Edhe ka qenë, do më thonë, shumë sfiduse, për shkak se të shkon punë me punu, dhe punat bënë mundi mirë, nuk rihet në punë. Me kalimin e kohës, do më thonë, na kemi punu shumë për me promovu rolin e psikologët, kemi majtë edhe trajnime, kemi majtë seminare, si do mas me shkolla, me mësim dhansë, edhe aty ka fillu me uthuj para gjukimin. Tash, unë I bëj 20 vite tash edhe në fillim, mas 20 vitesh, aktualisht unë I me list pritjes që ju bje ekstrem gjatë, më thonë, bini vet me prit për me fillu trajtimin. Dhe të po flasë për rajonin kom, për najnë e Ferizaj, vedia është rritë në një mas të madhe. Po, a egziston akoma para gjukimin dhe psikologut, egziston. Kështë në tërgus që është thyp. Tabuja, një falë. Definitive është thymet madhe. Mirë, po paragjykime ka dhe në nivel botëror, nuk do të thëtë që është vestena. Sigurisht. Po ne, do më thonë, jemi një popullat, do më thonë që, ose një shëqri në zhvillim e sipër, normalisht që ne shkoj një hap më mbrapa, por me gjitha to mendoj që detyre psikologët është që ta promovoj punën e ti, të jetë sa më ofër shëqri, sa më ofër komunitetit, duke e promovu punën e vetë, do t'jam mundësej tjerve me kuptu që të për të psikologët gjithë kush ka nevojë. Biles ne kemi një parem që umësojmë klientve, themi që çdo individ ka nevoj për një psikolog. Psikologu për dy psikolog. Dhe thonë se dhe na jemi njerëz, ne kemi problemet e tona personale, edhe një psikolog na vinë për çështet profesionale. Te pika tjetër e përmende, do më thonë, stili jetës, se e mdje para gjykume, realisht para 20 vitesh, edhe unë ka qenë embulluar që para luftës, vinë nga një familje fetare, dhe në vitet kër jam bëllu, ka qenë një periud kër edhe të gratë e vjetra që kanë qenë të mbuluara, ka pas një farë rrime kështu që janë zbulu. Edhe ka ro shumë në syne si kemi do në rrugë. Mirë po nuk ka qenë diçka, asë janë nuk e kom përjetu, diçka negative për arsye se e kom pas besimin zate, e kom ditë që është obligim fetar, edhe unë jam di mirë me vetën. Dhe kjo nuk ka ndiku që mu më maullë vetë besimin për këtë qështje. Ndërsa kur jam punësu, të jesh edhe si psikologë kam qenë paragjykuar, edhe si mbules, me gjitha të thash është me rëndësi ne sa vim në influencën e paragjykimeve tjerve. Për ndryshe ka qenë e qudeshme, mi e thonë njerëzve kur ka në është përshar, na e shkruj një tabletë, kom thonë nuk shkruj tableta, po anit pak të një qaj, as qaj nuk shkrujmë, për çka bënd të bisit, a me laf, me muhabet ish në është njerëzit, ka qenë shumë e qudeshme, me kalimin e kohës e kanë mësu që ne do me thonë ofrujmë këshillim edhe psikoterapi edhe Shqyrë zotit dhe me thonë për këto 20 vite që ka qenë knaci që vetëdia e populatës është ngritë me të madhe. Me qenë se folë për promovimin e punës psikologut, a bëhet mjaftu shumë këtë drejtim? Sa një farë mënyrë ka nevoj për ta promovu punën e psikologut, psikologës edhe në anën tjetër, a kemi nevoj për ma shumë psikolog? Dëgjo, ka nevoj shumë ma shumë. Gjithë se si ka nevoj. Tash, në qytetin e Ferizajt, po I bjen pak sikur me reklamu qytetin e Ferizajt, por edhe qendrat e mjekësisë familjare kanë psikolog, spitali ka psikolog, edhe të gjitha shkollat pothuajse kanë psikolog të punësuar. Edhe është ndoshta qyteti shembull sa I përket shërbimit psikologjik në gjithë nivelin e Kosovës. Ndërsa në qytete tjera ka një numër tepër të vogël, edhe në përshkolla, qendrat e mjekësisë familjare ka mundësi që s'ka psikolog të punësuar hiç. Unë mendoj, profesionalisht tash nuk mendoj veç unë si psikologe, por edhe butiku duhet të ketë psikolog. Çdo institucion duhet të ketë psikologun në vetë. Tash nëse e morëm pse butiku ka nevojë, sepse ati I vynë me një psikologjin, mentalitetin e klientëve që vinë se dhe me pas shqitje. Kështu që do më thonë psikologu është I nevojshëm. Janë profilizum, për shumë, a I quët psikolog industrial. Çdo institucion duhet të ketë psikologun me e di që aftësit që I ka punëtori, a përshtocin me nevojat e punës, do me thonë punëdhënësit. Sa është I përshtatshëm? Se tash, nëse flasim për mjekësi, e kryjnë mjekësien, do me thonë, gjithë bohen mjek, po kanë specializimet ndryshme. Edhe pse është mjek, e ka probleme po gjokon, të zonë. Dhe nuk përshtatë që ajme shku me punu në emergjensës në kirurgji. Ajdu të gjejë, do me thonë,
një specializim që është më pak në kontakt me gjokun, shembull ta zëm, edhe detyra e psikologut është me i përshtat karakteristikat e personalitetit që ati individi profesionale, dhe më thonë me punën e pundhënësit. Kështu që duhet tepër më shumë, në veçantita, çdo shoqëri dhe në çdo periudhë kena nevojë për psikolog, po në shoqërinë tonë, do të thonë, ne akoma vujmë prej traumave të luftës. Këto dy vitet e fundit u shtuat edhe problemi pandemisë, ndryshimet kulturore që kanë ndodhur në ndryshimin familjes, prej një familje të madhe, do të thonë kolektive në ato individuale, dyndjet që janë bërë mërgimi, problemet politike, ndryshimet, do të thonë krejt këto e kanë çmimin e vet që ndikojnë do të thonë në shëndetin mendor të individit. Andaj është tepër i nevojshëm edhe duhet edhe shumë më shumë psikolog me punësu. Thashë që duhet institucion, çdo institucion duhet ta ketë psikologun e vet. Duhet më shumë të ndihmojnë, por edhe ne si psikolog kemi obligim që më shumë me qenë më aktiv, ndoshta edhe nëpër media, nëpër rrjetet sociale, se tash rrjetet sociale bëjnë punë shumë më shumë se sa ndoshta televizioni, edhe me qenë më aktiv edhe në komunitet në aktivitete të ndryshme. Si është më qenë se e përmendë shkollën, si është roli në psikologëve në përshkolla? Duke që në vitet e para, kur fëmijët fillojnë me ndjek, me u eduku, shtyhen zakonisht në përdrejtime kur nuk përshtaten me karakterin, me afinitetet që i kanë. Mm-hmm. Nga njëherë, faji kryesor është i prindërve, mm-hmm. bëjnë zgjedhjet gabuar të profesioneve. A ndihmon edhe në këtë plan një farë mënyre psikologu që ta gjejnë veten, ta... Mm-hmm. Se është një farë krize, ju e dini më mirë, do më të një periudhë e adoleshencës, kur ka një farë lloj krize të fëmijët, të të rritë, do më të adoleshenca që nuk kanë e kërkojnë identitetin e vetë, një farë krize identitarë. Roli i psikologët në shkolla është me identifiku problemet të nxënësve në përgjithësi. Tash, fazat e zhvillimit nuk përfundojnë veç me adoleshencën. Do më thonë njeriu gjatë gjithë jetës është një proces zhvillimor. Dhe se cila fazë ka karakteristikat e veta të zhvillimit edhe i ka vështirësitë e veta. Dhe roli i psikologut është që me identifiku që të problemet e fazës zhvillimit ose edhe problemet tjera që mund vinë. Jo çdo problem trajtohet në shkollë. Një prej detyrave është kjo që ju e cekët, që është një element shumë i rëndësishëm. Realisht, tre faktorë të rëndësishëm njëtë ne që i veqojmë janë shkollimi, është punësimi edhe martesa. Dhe punësimi vjen si rezultat, të më thonë, i shkollës cilën të orientohesh. Ka shumë mangësime, më thonë drejtën të aspekti i orientimit profesional. Dhe një prej faktorëve është edhe vlerësimi jo adekuat i mësimdhënjes. Më qujtë, mësë me i përfshit të gjithë, është, dhe më thonë, një prej gabimeve për me orë mandej të pika, që bëhet, nëse në zonë si e ka 5 në matematikë, e ka 5 në gjuhë shqipe, jelen 5 edhe në njeriu dhe natyra, geografi, këtë edhe nëse nuk ka aftësi. Nëse vlerësimi bëhet real, se cili e vlerëson për londën e vetë, shkatësit e nxënësve, automatikisht nëse nxjerrim në një grafikon, do të nxjerrim edhe disa pika në orientim profesional. Sepse aty ku individi, fëmija ose nxënësi ka aftësi, që ato londë i mëson më me qef edhe është më i suksesshëm. Ato i mëson shumë më, dhe do më thonë më letë, edhe më me qef. Kështu që nëse bëhet vlerësimi real, atëherë në grafikon do të nxjerrim dhe do të identifikojmë përafërsisht a është për lëndë shoqërore, për shkenca shoqërore, ose është për shkenca natyrore pa marë parasysh. Roli psikologët është në këtë rast që ta vlerësoj fëmijën. Do më thonë, duke i po suksesin e mësem, duke i po edhe interesimet që ka i fëmi. Do më thonë, sepse ka njerë është i aftë, dhe është i shkëllqyshëm gjitha lëndë. Pa i s'ka interesim e shkun mjekësi, si kur bëhet orientimi për endërve. Ose për shambull, një ridik, disa në farmaci, se ka pare ma shumë të azomë. Është gjunaf nëse ne e orientojmë një fëmijë aty ku ai nuk ka edhe dëshirë. Duhet të përfshihet aftësitë që ati nxënësi, interesimet edhe vlerat që ka ai për jetën, edhe për të ardhmen sa i sjell aty knasi ose satisfaksion. Kështu që një rol të rëndësishëm e ka këtu psikologu për orientim profesional dhe është tipik profesionist adekuat për me ndihmu nxënësin për orientim në karrierë. Te psikologjia klinike, një farë mënyrë jo përmendët që fjala vjen në shoqënia jonë ende i vun pasojat e luftës. Mm-hmm. Kemi me gjas probleme që kur si kemi trajtu, nuk i kemi hap. Sa ka psikolog klinik një farë mënyrë edhe sa në ndihmojnë kryrjen e këtyne terapive? Realisht, do më thonë, është numëri vogël i psikologëve të punësum, është numëri madh të diplomum.
Do më thonë, ka shumë shumë të diplomuar se sa të punësuar. Mirë po, nevoja është e për e madhe. Tash, nëse flasim edhe në popullatën e përgjithësi edhe në nivel botëror, më shumë ka çrregullime të përhapura në popullatë dhe është një përqindje shumë e vogël që kërkojnë ndihmë në klinikat tona. Është, do më thonë, është 10% që kërkojnë ndihmë dhe 90% jetojnë gjashtu me probleme. Mirë, por nëse i shohim edhe pasojat e luftës, ne trauma kemi përjetuar gjithë, por zotat që gjithë kanë zhvilluar stres posttraumatik, edhe pse ka raste kur mas 15 vjetë, mas 20 vjetë, kom pas janë mas 50 vitesh, i ka aktivizuar stresin i traumës që e ka përjetuar në familje. Sigurisht që ato duhen me u trajtu, duhet me u stimulu që me kërku ndihmë, sepse ndonjëherë nuk e din që mundet me u trajtu. Ndonjëherë mendojnë që okay, e kam pasur që traumë dhe duhet me jetu me që ato, duhet me mësu me jetu. Bashkjetu me traumën, po. Pikrisht, po, me bashkjetu me traumën, mirë po definitivisht një inkurajom që gjithë se cilin që të kërkojnë ndihmë. Qoftë të psikologu, qoftë edhe të psikiatri, të psikiatri trajtojnë me medikamente, jo çdo kush patjetër duhet me përdor medikamente, por psikologu mendoj që ndihmon shumë për arsye se ndihmon me u shkarku prej problemeve që ka edhe ndihmon me mësu teknika se si me u ballafaqu me streset e jetës. Qartë. Po ta rastin me ju dëgju në një interviste dhe folën ndër tjera për lidhjen e profesionit me besimin. Mm-hmm. Që kanë fakt keni gjetur të kuj fundit që ju lidh me profesionin? Mm-hmm. Është interesante, kër e kam regjistru fakultetin e psikologjisë, e kam pas një profesoresh që në Turqi atje një lidhje emocionale shumë të veçantë. Edhe o mërzit shumë se e kam regjistru psikologjinë. Edhe ka pas një paragjykim që kush e regjistron psikologjinë devijan prej besimit. Ta them drejten, gjësa më shumë që një psikologjinë, sa më shumë thellose, dhe psikologjia si shkencë është oqeanë, truri njerit është oqean dhe ato mekanizmat ose dinamika e një individi është një oqean i vërtet. Sa ma shumë që thellohen në psikologji, aq ma shumë e du fejën time. Aq ma shumë e du besimin. Për arsye se mënyra që është besimi, do me thonë, islami na ka mësu me e trajtu i njerin, individin, në cilin do sfer nëse e merë. Në jetën familjare, në jep, do me thonë, islami udhëzim. Në jetën profesionale në jep udhëzim. Në jetën shoqërore që është ne mos sjell përgjegjësit me komunitetin, në cilën do formë që ne në shëndetin mendor duhet me qenë një individ i shëndosh dhe me pas një mirëqenje psikologjike ose psikosociale, e gjej në islam, do me thonë edhe kjo më kanë ndihmu për tha me e dasht ma shumë, as pak me uzbe, do me thonë besimi, por më kanë ndihmu me e dasht edhe me qenë ma shumë krenare që i përkas fejtë islame. Ka dhe shembuj konkret se ma kujtove një thonjë trume që të thotë ne jemi një, nuk jemi një ocean në një pikë, ne jemi një oqan në fakt në një pikë, nuk jemi një pikë në një oqan, e thot të kundër të. Pa. Kisha me e cikë edhe një prej psikologëve të mirë njohër që është Jungo, që ka qenë psikanalist, edhe pse Freudi besimin në zëtë e qunë si që regullim neurotik, të më thonë, ka rryma dhe të ndryshme, mirë po Jungo e thot një fjallë, thot, sikur njerëzit t'i kuptonin vlerat e tyre fetare dhe t'a mësonin fenë në thelb, asë një për i tyre s'kishë me pas nevoj me kërku ndim të psikologu. Kishën me jetu shumë atë shëndeshme dhe s'kishën me pas probleme me stresin. Me shumë gjas, është e mbështetun kjo edhe në statistika fundi fundit, duke që për shoqërit që kanë ma pak lidhje me besimin, ose kultivojnë ma pak besimin, qëfar do lloj besimi, ose dhe mos fetë abrahamike, përjetojnë ma shumë sigur rasti vrasjeve, vetvrasjeve, krizave tjera që manifestohen edhe me akte fatale. Po, të ne për shabon, si shështë një, kemi familia jo në vunë edhe për shkakt krizave të vazhdushme, cilat për fatë keshë nuk po përfundojnë të ndërlidhme ato ekonomike kështu me radhë. Viteve të pas luftës, ka një farë loj trendit të rritjes divorceve, dëmahën krizave në thelbë të familjes. Si shpjegon këto? A mundet edhe në këtë aspekt psikologjia të nëndimojnë? Një farë mënyre. Ke shumë, po më duket një pytje e gjerë kjo që ju e botë. Mirë po, nëse e flasim, do me thonë, qështja fetare, ndikon jashtë zakonisht shumë në mirëqenjen e individit. Edhe, për shumë në menaxhim të stresit, në pikpamje tjetësore, për shumë, kur ne i balafaqojmë me ngjarje tjetësore, në gjithë shka jep
kuptim, ose jetë bot kuptim edhe vizion problemeve që ne e përjetujmë. Kur flasim për familjen, ose për shoqëritë, përmendë vrasjet, depresionit, në kohën e para luftës, në ish Jugoslavi, Kosova, dhe më thonë, kur janë analizu krimet, vrasjet, vetvrasjet, përdorimi alkoholit ose drogave, nuk ka pas përqindje absolutisht, caktume, dhe më thonë, ka qenë vise, ka qenë ashtë një përqindje e vogël e këtyre, dhe më thonë, dukurive. Po. Edhe profesorët universitarë këto e kanë interpretu për arsye se Kosova kanë qenë, dhe më thonë, me popullësi muslimane, edhe për shkak, dhe më thonë, besimit, nuk kanë qenë përdorus të alkoholit, nuk kanë qenë përdorus drogave, mirë po edhe ata për shambull të vetë vrasja nëse vim, ose të vrasja, është ndalume me fej. Dhe pikrisht kjo ndalim e bën individin me qenë majnë ndërgjashëm edhe përgjas, edhe ndaj shëshëris, po edhe ndaj vetës. Për shambull të qregullimi depresionit, edhe besimtari mundet me pas ide për me vra vetën, sepse në depresion humbet shpresa për të ardhmen, humbet vullneti me punu, humbet vullneti me jetu, edhe e ka një besim që ai kur s'ka më bo mirë. Dhe në këtë gjendje e ka të vështirë me e përballu jetën edhe i shkon mania për me vra vetën. Çdo individi që është në depresion. Mirë po, ai që është besimtar e mbron besimin nga kjo, sepse e din që është ndalume me fe, edhe ai nuk don që me mri, do më thonë paknacin e Zotit, ose me mri hithërimin e Zotit. Edhe bëhet një faktor mbrojtës. Edhe e mbron atë. Për çfarë arsye, do më thonë, ish Jugoslavi ka qenë thot, vetëm viz në aspektin statistikor të përqindjes. Ndërsa pas luftës, na tash e dim që ka ndryshu kjo qasje, edhe ka pas, dhe më thonë, tendenca për me i largu njerëzit për feja, edhe nivellin botëror, tash nuk po flasëm e shtenin Kosovë, por është me ndu që një loj pseudo emancipim ose modernizim është nëse e len fejnë anash. Shpërbërja e traditave fetare që ka pas, edhe e familjes ka ndiku që individet, dhe më thonë, me uzbekja dhe me pas regullimet të ndryshme. Ndërsa kur vim të pika e fundit që të divorcit, a ka mundësi që psikologjia me ndihmu detyrimisht, tash ka faktor ndryshëm se ndikojnë në divorc, një prej pikave që une e sho janë edhe lidhjet e hershme të dashuris, edhe fatkeqësisht, dhe më thonë, edhe në këtë pikë ka ndryshim kulturor, dhe më thonë, pas luftës të ne, lidhja e hershme dhe ka një lidhje të pasigurt, flirtimi është në mod, mujna me thonë kushtimisht është në mod. Nuk është problem, do më thonë, nëse bën një kontrat gojore që me kalu ose me flirtu për 3 muaj ditë. Edhe që kjo lidhja në moshë të hershme, do njëherë edhe pse lidhen me qëllime për me pas lidhjen afat gjatë. Tash, zhvillimi i moshës, faza adoleshencës është një fazë në e që me ambivalencë, do më thonë, kur individi nuk është stabil emocionalisht. Edhe ka kriza emocionale, sa është në disponim, është në vullnet i hareshëm, i ndryshon disponimi, bjen, ndihet depresiv, ndihet nervoz. Tash, në anën e kundër, do më thonë, nëse përbëjmë një raport ndër personal, pala tjetër, do më thonë, nuk është gjithmoni gatshëm me i përbalu rebet me qujtë, ose do më thonë të ndryshime emocionale, që vinë do një herë si rezultat ndryshimeve hormonale të zhvillimit. Këto, do më thonë, e bëjmë e pas një jo stabilitet në komunikim edhe në mardhonje, kështu që ndodhë që dhe ndërpritën mardhonjet. Mirë po, përshkak se lidhe në moshë të hershme. Përveç lidhjes fatkeqësisht, do më thonë, në moshë të hershme hynë edhe në mardhonje intime. Që kjo është një përvoj tjetër, do më thonë, që paraqet problem. Edhe mundësia e realizimive të mardhonjeve intime, në për motele, në për, do më thonë, vendet të ndryshme, i ka bo që ata, do më thonë, mos me ndje përgjithsin dhe njëni tjetë, do më thonë, takohen vesa për arktim, edhe nuk kanë përgjithsi, edhe këto, do më thonë, lidhjet të tis gjatura, për një kod gjatë, për shamëll, 5 vite, 6 vite, 7 vite, 8 vite, janë në një lidhje dashurie dhe nuk martohen, kur vjen momenti edhe martohen, martesa është përgjithsi para se gjithash. Edhe realizimi dashuris, edhe jepshit seksual, është edhe përgjithsi. Nuk përshkak se në përgjith ato vite, ata nuk mësojnë në majtë përgjithsin dhe njëni tjetërit. Ata mësojnë vesh marë këtu me njëni tjetërin, është, do më thonë, një prej faktorëve që ndikon që ata me pas problemi me njëni tjetërin. Edhe e shohim shumë shpesh, me njerë mas dosmës, dy javë, një muaj, 6 muaj, ndo njerë pak para dosmës, do më thonë, ka divorce, që janë tepër të parësyshme. Kjo është një prej faktorëve që përmendi. Faktorët tjerë janë edhe, do më thonë, tradhtitë bashkëshortore, lojrat e fatit, do më thonë, kur pirja alkoholit, pirja e drogës, do më thonë, të bashkëshort kryesisht, të janë të meshkujt, janë faktorët të ndryshëm që ndikojnë.
E, tash sot ndihmon psikologjia këto është shumë e rëndësishme që me pas konsultim. Unë i kisha këshillu gjithë të rinjët, para martesës më u këshillu me psikologën. Tash varet edhe na psikolog, se i na zot me ndihmu, edhe me i kuptu ata, por ja vlen me kalu një trajnem, Beloni i kisha obligu mu certifiku një herë, si jënë dëgatëshëm për martesë, për arsye që ata mu mësu me mbajt për gjithësin të njëni tjetrit, me mbajt edhe me respektu njëni tjetrin, edhe me eduru njëni tjetrin. Ska mundësime me kona, dhe në kështu perfekt sigurisht. Për tjetrin. Po, ju ulqët në shtjellime kështu shumë të detajizume rreth ti problemi. Mm-hmm. Po, përmend edhe një, u përvodhë edhe një segment rreth raportit një farmyrët islamit me shkencen. Mm-hmm. Edhe në këtë plan, ka para gjykime, dhe thamë edhe më herët, kur folëm për mbulesën, për imazhin tonë si psikologi, mm-hmm. edhe për vuajnë që ke pasti personale me në këtë raport. Edhe sot dhe kësaj dite, ka një farmyrë, ka publikohen artikuj me opinionet, njerëzve të ndryshëm, profesionet ndryshme, ka një farë loj bindje që islami nuk është njaftu shumë aktual për qenë aktual. Mm-hmm. Realisht, në botën moderne dhe shkenca kanë mendu që, gjithë kanë mendu që me kalimin e kohës, me zhvillimin e shkencës edhe teknologjisë, nevoja për fejtë, do më thonë, pa marë parasysh islam ose krishterë, po. Ka me qenë e panevojshme. Mirë po, sa më shumë që është zhvillu shkenca dhe sa më shumë që është zhvillu teknologjia, është por rëndësia e inkorporimit në jetën të në praktike dhe e fejtë. Biles, një kolegi imi pa të dëgju që me një konferencë ku kanë qenë, një farforme kanë bo thirje për me besu në zatë. Kanë bo thirje për arsye se tash, unë si psikologe e shovlerën. Ne vazhdimisht, momentin kur i hapë sytë t'i balafaqohesh me stres, se nuk është stresi, stresi nuk ka brina me e qujtë ma thjesht. Stres është mu bo gati me mrimi me kënë punë. Po. Stres është me arrit me mu pastru, stres është me arrit me pregadit ushqimin ose me pregadit fëmijë mi qudikon. Tash, niveli stresit mundet me dalu. Prej momentit do me thonë kur ti, nëse, tash unë për veti po flasë, nëse s'kisha qenë besimtare, nuk e besoj që i kisha praktiku meditimin edhe jogën 5 herë në ditë. Që janë teknika që përdoren në shkencë, do me thonë, në psikologji, ne e inkuadrojmë për shkak se ndihmon në relaksimin e stresit, ndihmon në rritjen e koncentrimit, në rritjen e vetbesimit dhe ka shumë efekte pozitive edhe në imunitetin e individit. Mirë po, ne për shkak që janë besimtare, për adhurim dhe i zotit të më falem 5 herë ditë. Edhe unë s'kam nevojas për meditim as për jo. Unë arri relaksimin tëm, e arri qetësinë time shpirtërore. Edhe më i me funksionu super. Por ndryshe, nëse se kisha pas obligim, nuk e kisha bo. Edhe do të thotë, çka do të thotë që besimin në këtë pikë, që nga praktika ditore, gjatë gjithë kohës, neve na ndihmon që na me pas një mirëqenje psikofizike, edhe një mirë, edhe psikosociale njëkohësisht. Por çka arsye, domethënë tash, edhe nëse i flasim, janë fenomene që shkenca nuk arrin me i shpjegu. Për shembull, ose edhe nuk mundet më ta bësh shumë të kuptueshme, nëse flasim për vdekjen e një personi të dashur. Veç feja mundet më dhonë edhe në forcë me e përballu. Na çka thojmë për shkakun si psikolog, është pjesë e jetës edhe duhet me pranu, me që ka që përfundon mesazhi jon. Edhe i ndihmoj me të kalu stresin ose i ndihmoj mu ballafaqu me sfidat e jetës, varësisht nga personi që i ka vdekur dhe ç'është mund të më bëj. Mirë po, veç feja ta jep atë vot kuptimin, sepse është shumë e vështirë ti me mendu që e ke humbur një person që s'kemë pokor. Nërsa besimin Zot, cilës do fe, ekziston bota tjetër, edhe thotë se ti kimë u taku në botën tjetër. Edhe kjo ti të bën me shpresë, ta jep një knatësi dhe një vetë besim që ti, ai nuk është dëzhduk, nuk ka përfundu takimi me ta, kime e pa dikon. Ti jep forcë kur mendon që për shembull, çdo vështirësi në këtë botë është sprovë prej Zotit dhe për çdo sprovë ti kemë pas problem. Kjo ti jep qetësi shpirtërore. Ta jep, i jep një kuptim edhe ekzistencës tonë në këtë botë, po edhe humbjes së personave të dashur. Për këtë arsye, domethënë, ka edhe shumë sene ndoshta gjatë muj me folë për këto se sa është të rëndësishme, do me thonë se sa ka vlerë tash feja në aspektin shkencor. Ju i daloni dhe të pacient, fjallë vjen, keni pas rastin, sigurisht të trajtoni pacient që zbesojnë edhe pacient që besojnë? Po, gjithsesi, nuk i kemi të dalum, nuk i marrë me kriterë fetar, kemi pas raste, po do me thonë në gjdo që regullim. Tash normalisht janë disa faktorë që ndikojnë për çrregullim, për shembull janë faktorë
personalitetit, një individ e ka temperamentin e ndishëm dhe ai gjithçka është e ndjeshmëri, por kur i marrim dy persona, nëse i marrim, një që me personalit me tipore të njëjtat personalitetit dhe një që zbeson dhe një që beson, ne shohim dallimin e dukshëm. Sikur thashë, depresioni automatikisht vetvrasja eliminohet. Bile un kom pas rast, ka qenë besimtar edhe kur e kom pyet, a ki ide me vro veten, o prek shumë. Qysh po mpyt kur un jam besimtar? Do të thon disa e shohin shumë të pa kapshme këto. Oh. Mirë, po ka edhe çrregullime të tjera të cilat do të thon se shpeshherë për popullatën, po mendoj për masën e gjerë kjo është me rëndësi. Ka edhe çrregullime siç është do të thon skizofrenia që edhe pse ai ndoshta është besimtar, ai mundet me bëvë vetvrasje. Oh. Mundet. Për arsye se është çrregullim trurur i trurit neurotransmitar, do të thon, ose me fjalë më thjesht janë rryma e trurit që prodhon edhe ka mes përqyesve të rrymës ka probleme. Edhe tek ata, do të thon, mundet mendoj sepse ka prej aty në për shembull që besojnë që unë jam të ful me Zotin, edhe Zoti më ka thënë me vro vetin, oh. ose Zoti më ka thënë me vro dikën tjetër, ata mujnë me përfundu, por tash në nivelin fetar ne e dimë që Allah nuk e gjykon atë që është çmendur. Do të thon ato që e ka humb atë realitet. Edhe këtu nuk mujna me e gjyku, më thon që ai ka qenë besimtar edhe ka bëu vetvrasje. Por po flasim për ata që kanë çrregullimet neurotike në që i quajn, do të thon siç është depresioni, ankthe dhe të tjera, këta nëse janë besimtar besimi i mbron shumë. Edhe po mendoj edhe besimin ndaj një smundjes e vlerësojnë pozitive shpeshherë. Mm-hmm. Sepse mendojnë Zoti më ka zgjedhë mua që më ka sprovu me këtë, me depresion të zonë. Edhe e shep, dhe më thonë, prap i jep një ngjyrë, mënyra se qyshe përceptan, i jep mundësi që ajme të i kalu ma letë. Besimtarës mundët mos me qenë optimist, apo jo? Definitivisht. Mirë po, kreto janë faktor shumë, se më varet edhe niveli fetar i individit, më varet sa e kuptan fenë, më varet sa ko një huri, sa le dzanë. Po, ndoshta se jemi krejt fare mm-hmm. në fund të misionit. Sa i ndihmon leximi si terapi, a funksionon si terapi leximi edhe shkrimi, do bën akti i shkrimit, mm-hmm. me shkruaj çapo diona. Po, nevojat e veta ose. Ekziston një formë psikoterapie që quhet biblioterapi. Do të thon terapi me anë të lexuarit, është edhe si teknikë e relaksimit është e përzgjedhur, edhe ka studime të shumta për efektet e leximit, ndoshta edhe këto pikërisht mundet më lidh edhe me fen Për shembull, fetarisht është e parapome që paktën me lexuar një gjozë ndiç, një pjesë të Kur'anit, domethënë që për ata që janë lexues të mirë të Kur'anit, arrin domethënë për 20-30 minuta me lexuar një gjozë. Ta shkencarisht është e vërtetuar që individit i nevojitet 20-30 minuta ndit me lexuar. Edhe kjo ndihmon edhe në relaksim, e ul nivelin e stresit, sikur që e ul yoga ose meditimi ose teknikat e tjera. Por ndihmon edhe në zonat e trurit, do më thonë komunikimin me zonave trurit që ato me qenë ma funksionale. Ndihmon e rritë koncentrimin edhe ndihmon në mishqenjën e individit në përgjësi. Dërsa sa i përket edhe teknikës e shkrimit edhe ajo është një prej teknikave që na i rekomandojmë si teknikë relaksuse, kur individit do më thonë ka probleme, mërzitet, piklohet, nuk është të mundër gjithë dhe her me gjithë dikan me bisedu ose ndë njëherë nuk don me bisedu me dikan se e mendon që ka me paragjyku ose diçka tjetër, donia nuk e ka mundësinë edhe te psikologu me shku. Ne e rekomandojmë si teknikë me shkru, po jo me lexu dhe jo me rujt. Me shkru edhe me shky ato ose me djeg ose me gjujt në guac e them kështu. Edhe duket sikur e shkarkon atë problemet emocionale që ai ka. Unë të falenderoj shumë që gjithë ku për këtë bashkëbisedim. Shpresoj që t'ju kemi edhe herave tjera, sepse besoj që ka mjaft tema për të shtyllur. Faleminderit edhe juve për respektin. Shpresoj që të jetë një kontribut i mirë për shoqërinë tonë. Nuk dyshoj. Faleminderit shumë.